Lërgoni Ballhapur, besoj, nga Europa Sfjet. Boli mërzitur jam, po ajo çka më mbetet të them edhe i thash djemve në dhomën e zhveshjes është që një falënderim i madh për ata, për këtë që kanë dhënë sot në fushën e lojës. Besoj që gjithë jemi konscient që skuadra prodhoi një lojë dhe loja foli vetëm për ne. Parë nga rastet e krijuara, zotrimi i topit me radhë. Dhe një trajner nuk mund të kërkojë dot më tepër se sa kaq, edhe nuk mund të jetë më tepër krenar se sa kaq. Për gjithë atë që ka dhënë çuna sot në fushën e lojës edhe për gjithë atmosferën që u krijua. Pash edhe episode tani së fundit në Supersport, dhe një farë mënyre më shtua mërzia më tepër, sepse një farë forme ndihemi edhe të vjetër. Çfarë ndryshuan nga ndeshja e parë? Ajo që ka ndryshuar nga ndeshja e parë është hoqim një forcë më tepër në mbrojtje dhe futëm një forcë më tepër në sun. Po sikurse patë edhe sot të treja episodet në Belfast ishin ato që bën diferencën edhe besoj gjithë jemi konscient që vllaznia prodhovi sot edhe ne i bëm të gjitha ndryshimet edhe në manorën sulmues se juhet patë që futëm edhe tre sulmues të tjerë në fush, por futbolli kërkon edhe fat, kërkon edhe të jesh i kujdesshëm edhe në Belfast mund të bënim më tepër më mirë për të kishë, që të mos i kishim këto episodet në kurje sot. Edhe po ju them me bindje që në gjithë 35 ditë që kam drejtuar skuadrën në stërvitje, ndaj u thash edhe dje në konferencën për shtyp që jam shumë i bindur që skuadra do të bëjnë mirë sot, sepse e shikoj që stërviten, janë ndjem që janë të përkushtuar. Më vjen mirë edhe për bekimin, që në një farë mënyre është kritikuar, por sikurse edhe është kritikuar, detyra jonë është në fushë që të bëjmë mirë edhe të kthejmë edhe skepticizmin të njerëzit. Dhe besoj kemi bërë sot. Kështu që edhe e fundit, faleminderit edhe njerëzve që ishin në shkallët e stadiumit sot, sepse kanë elektrizuar të gjithë atmosferën edhe në një farë mënyrë i kanë dhënë sportistëve edhe neve një motiv më tepër për të dhënë maksimumin në fushë. Profesor, patet shumë reagime për arbitrimin. Mendoni se të ka ndikuar në rezultat? Të gjitha do t'i shikojmë, gacë unë i pash shumë mirë. Në të dyja rastet është një dorë zgjatur për topin edhe treqja e malës në brendësi. Nuk mund të them më tepër sepse nuk dua të hyj në rolin e një njeriu që hyn te pjesa e gjyqtarëve mbas ndeshjeje, po do t'i shikojmë me kujdes dhe besoj ndaj thash që ndihem pak i vjedhur në sensin që të dyja rastet kanë qenë të dukshme në këndvështrimin tim, edhe ajo është ajo që mendoj unë, po do t'i shikojmë besoj dhe gjithë do jemi kushtin për atë që do shikojmë. Por do të vinë në fund në ndeshjes, ju vjen mirë që fituat besimin e tifozëve? Atëherë thash edhe në Supersport, detyra ime si trajner, si njeri edhe si pjesë e kësaj skuadre, duke nisur nga ajo dhe besimi që më ka dhënë drejtori dhe presidenti, është që të kthej skepticizmin me punë edhe me pasion, sikurse edhe çunat e bën sot. Ndaj thashë, më vjen mirë edhe për bekimin që u kthye te goli edhe besoi ka për të qenë edhe për atë një kampionat shumë i mirë. Për shkak të sukur pak sa me smush me zëvendësimin e çeshme gjet. Atëre ajo çka rrezikonim sot edhe që çeshme dev kërkoi është që të gjithë energjitë e tij ishin në fund. Nisur nga kjo edhe sekondare ishte dhe kartoni i verdh që ai kishte marrë dhe për të mos lënë skuadrën me 10 lojtarë, menduam që të fusim Ali Votën duke zbritur Bosnjakun poshtë në rolin e Çeshmedevit. Dhe nuk është se ndryshuam shumë, ajo çka duhet të ndryshonim është që të dy lojtarët që u futën në fushën e lojës si Delej edhe Dodev kërkonin gjerësi në fushën e lojës për të zgjeruar sa më tepër kundërshtarin. Gjë që nuk u bë, po nisur edhe nga dëshira e madhe lojtarëve për të hyrë në fushën e lojës, sikurse vjen edhe fundi minutave, dalin dashur badashur nga detyrat, po që është pjesë e lojës edhe nuk ka asgjë për të mërzitur te kjo pjesë. Thash, çka më vjen keq për sportistët sepse bën maksimumin sot edhe thash nuk dua që të them asgjë më tepër më shumë se sa një falënderim të madh për ata. Sa dëmton skuadra në sarkëlimin? Po e dëmton në aspektin monetar. E dëmton në aspektin monetar sepse të gjithë kishim dëshirë të kalonin, do sillte financa të shëndosha për klubin. Edhe pa diskutim të gjithë jemi konscient për këtë, sepse edhe transferta e Belfastit ka qenë goxha
me gjatë dhe me shpenzime, po që thash nuk mund bënim dot më tepër, më tepër mund bënim tek ndeshja e parë duke eliminuar ato episodet, gjë që ka qenë më tepër një njohje me kundërshtarin, ndeshja e parë se sa ajo çka nuk dham në fushën e lojës. Po sa si një trajner i cili pëlqen të luajë me 5 mbrojtës, por sot me një 4-2, besoj se ka funksionuar dhe rezultoi pozitiv. A do të vazhdoni ndoshta të ardhmen edhe të rreshtim të mbrojtjes dhe a ju ndoshta një ligë në kokë në paraqitjen e sot të çeshmedjev krymi Boshnjaku tre pozicione. Shiko. Jo, mirë, shumë mirë që bën pyetjen, po. Atëre, një strategji e një ndeshje nuk i përket një ndeshje tjetër. Ju them me siguri këtë. Parë nga kundërshtari në Belfast, ishim detyruar të luanim me 4 mbrojtës sepse ata luajnë me 2 sulmues qendror dhe një mbrapa, që ishte Fris Parik, Mekin edhe Koper mbrapa. Dhe nisur nga kjo ne kërkojmë një forcë më tepër në qendër. Dhe e bëm. Sot riskuam duke futur edhe Kristi Qarin në një rol tjetër, një rol të një qendrorësi duke kapur dhe ai topin me këmbë duke luetur dhe kështu fitojmë superioritetin. Por e ritheksoj edhe një herë, një strategji ndeshje nuk i ngjan kurrë një strategji e tjetër. Ne brenda e dim në fushën tonë që do të luajmë me shumë forca sulmuese, sikurse e bëmë edhe sot, dhe besoj ju e pat, sikurse dhe në ndeshjet jashtë në kampionat mund të lozim me një forcë për më tepër në mbrojtje dhe kjo nuk ka asgjë të keqe, besoj. Sa garanton kjo skuadër për vazhdimsinë e sezonit? Po ajo çka garanton ishte ndeshja e sotme, entuziazmi i djemve dhe loja e mirë, megjithse Gasper ajo që unë dua dhe dëshiroj është që të kemi edhe 2-3 afrime të tjera për të plusuar skuadrën. Ju e patë sot që krymin ne e kishim në stol, nëse do ta kishim pjesë të skuadrës, do të ishte një forcë më tepër. Edhe nisur nga kjo, lojtarë sa më tepër cilësor të jenë në skuadrë, rrisin dhe rivalitetin të rolet e tyre dhe skuadra ka përmirësim, sepse kampionati do të jetë i gjatë, do të ketë dëmtime, do të ketë penalizime, kartonash e me radhë dhe nisur nga kjo, besoj do të na duhen diku te 24 dhe 26 lojtarë që të jenë të një niveli. Nuk duhet të harrojmë edhe brezin e ri, që për mua ka shumë rëndësi, dhe që sot sikurse e pat Dela hyri në fushën e lojës. Por besoj që ky rotacioni duhet vi me kujdes edhe duhet kemi durim për elementin e ri, sepse është pjesë shumë e rëndësishme e skuadrës që do t'i vlejë Vllaznis edhe në sezonet e ardhshme, kur unë mos të jem këtu, sepse unë nuk jam i përreshëm. Ajo që ka duam të bëjmë edhe me drejtorin, sepse Plori është një halk dhe një pjesë lidhëse midis meje dhe presidentit, përsa i takon kërkesave, edhe besoj nuk duhet të nxitohemi, sepse kampionati ju po shikoni nuk afron tepër edhe shumë cilësi, por nisur nga kjo ne do të tregojmë shumë kujdes që të sjellim lojtarin së pari cilësor, por që të ketë edhe një karakter të mirë që t'i vlejë edhe Vllaznisë. Cilat janë synimet për sezonin e ri? Po thuaj se Vllaznia është formatuar, besoj e keni edhe një ide. Synimi ishte kjo që të kalojë marrë skuadrat e tjera. Patjetër. Ju shikoni që Tirana është fuqizuar shumë. Partizani besoj do të fuqizohet akoma edhe më tepër. Nisur nga kjo, dua t'i uroj të dyja skuadrave që kaluan sot turin suksese, sepse kanë prodhuar dhe kanë bërë një futbol të mirë. Tirana, a kalovi? Po, po. Po, sepse pash në avantaj e Gnatja. Ok. Ok, që ke qardje për ata, po e sigur, pa tjetër që suksese Tiranës, një klub i dashur për mua, unë kam qenë sportista atje, kam qenë edhe trajner, edhe do të kisha shumë dëshirë të kalon dhe Vllaznia sot, sepse jam pjesë e saj edhe përsa kohë jam pjesë e saj, do t'ju them edhe fjalët që kisha nga dita e parë, do t'jemi ndërgjeshëm edhe ndershëm në punën time, sepse vetëm në këtë formë do t'ecim për para. Duhet ju falenderoj edhe juve që jeni pjesë sot, sepse her pas here mund të kemi ndonjë fërkim, po që është pjesë e punës, edhe njerëzit mund të gabojnë, edhe unë i shikoj gjërat gjithmonë tek vetja, edhe nisur nga kjo, besoj do të ecim si mirë. Do t'ju ftoja të gjithve juve ditën e hënë për një kafe, sepse jeni pjesë e rëndësishme e Shkodrës. S'ka problem. Do t'ju ftoja me dashamirësi,
pyetjet që do të keni veç mas për skepticizmin mund të bëni sa të doni, edhe besoj do të kaloj mirë. Unë jam një njeri që gjithmonë i kam thënë dhe presidentit, i kam thënë edhe drejtorit Plori që në momentin e parë që njerëzit do të lindin hije dyshimi, njerëzit mund të strëngojnë duarna dhe gjithë se cili mund të shkojnë në rrugën e vetë. Por unë besoj jam këtu për dhënë maksimumin për vllaznin dhe do vazhdoj ta bëj. Për sezonin e ri, keni një objektiv? Për sezonin e ri, do të shikojmë se kush do të jenë afrimet. Do të nisim nga puna të hënën, do të jetë voluminoze për 3 javë, sepse do të nisim nga kampionati, do të njëhemi edhe me shortin. Por do të më duhen 2 ditë mua edhe skuadrës që të reflektojmë nga kjo ndeshje, sepse mërzia është e madhe dhe thash, po gjithsesi ajo që ka dhënë çuna sot në fushën e lojës është një frymë dhe një element që mua më jep besim për tesën e përpara. Sot atë gjë që ka pasur elementin e ri për të thënë se për besim. Me lojtar Stoli të bler në Mercato është paksa problem për to? Shiko, shumë pyetja është me vend dhe problemi është që duke nisur nga të gjitha kompeticionet që do të kemi këtë sezon, që është kupa dhe kampionati, elementi i ri do të ketë dhe do të japim mundësinë të provojë veten e tyre në kupën e Republikës. Dhe thash, duhet jemi shumë të kujdesshëm, sepse ka pasur raste dhe ka ndodhur kur elementet e rinj kanë marë presionin e math ndër vete dhe kanë humbër dhe veten e tyre. Kështu që ne duhet të kujdesim për kjo pjesë, dhe të japim minutat e tyre që ata të rriten avash avash nga ana profesionale dhe nga ana psikologjike, sepse është, thash, është mirë për ata që të kenë një të ardhme të ndritur për vllaznin. Suksese. Faleminderit juve.